Kryesuesi me Këshillin Ushtarak të NATO-s, Gjenerali Peter Pavel, deklaroi se Ballkani akoma është burim potenciali për leshjeve ushtarake dhe prositjes aleanca veriatlantike. Duhet të posedoj aftësi për kundërshtimin e kundërshtarve dhe mbrojtjen antarëve të saj, si dhe rol më të madh në luftën kundër terrorizmit. NATO duhet të posedoj aftësi, fuqi dhe resurse për t'i refuzuar kundërshtarët dhe mbrojtjen për antarët e saj në çfarëdo kanosjesh, deklaroi mbrëm në Split Gjenerali Pavel në konferencën për shtyp, pas konferencës së Këshillit Ushtarak të NATO-s. Agjencia Kroate thekson se Pavel ka paralajmëruar për rrezik në Ballkan duke vlerësuar se situata në këtë pjesë të Evropës është larg stabilitetit, duke theksuar se Ballkanit i ka nosë terrorizmi islamik, por edhe ndikimi rus. Bosnjë-Hercegovina mund të bëhet strehimore e terrorizmit, theksoi Pavel, i cili në pyetjen se si e vlerëson zhvillimin e krizës së refugjatëve për këtë vjeshtë, theksoi se nuk pret val të mëdha të refugjatëve siç ndodhi vitin e kaluar. Duke i prezentuar konstatimet e konferencës, Gjenerali theksoi se në takimin në Split mund të bëhen shefat e 7 madhërive të vendeve anëtare të NATO-s, dy komandant strategjik të NATO-s, si dhe përfaqësuesi i Malit të Zi, i cili mori ftesë për antarësim në aleancë, me qëllim që të bisedojnë për zbatimin e vendimit të cilin presidentët e shteteve dhe qeverive sollën në samitin e NATO-s në Varshavë në Korik.